Presidenti Komitetit Olimpik Shqiptar, Fidel Ylli, nga Korça ka bërë me disë gjudistet kosovare, Nora Gjakova dhe Distria Krasniqi, kampione olimpike Tokyo 2020, së bashku me trajnerin e tyre, dhe zhvillojnë stërvitje të përbashkëta me gjudistet shqiptar. Duke qenë se dy kampionet olimpike kanë edhe pasaporte shqiptare, Ylli ka bërë me di se dera ekipit olimpik shqiptar është e hapur, zgjedhja si pas ti u takon atyre. A i është shprehur se vëmendja për olimpiadën e ardhshme do tjetë tek sportet individuale si qitja, karateja dhe peshëngritja. Nga Korsha gjithashtu Ylli u shpreh për rikthimin e olimpiadave universitare në vend, ashtu si qëta se së shpejti do të ketë dhe aktivitete ndërkombëtare të nivelit europian për universitetet. Ne duam që ekipi Uni Judos dhe ekipi Kosovës të gjitha stërvitet i bëjnë përbashkëta. Ky është qëllimi jonë. Që ti marim sportistët tanë të qëjmë Kosovë dhe sportistët kosovarët vinë Shqipëri, që ta gjallërojmë sepse ne kemi mundësi që në këto sportet luftarake, si që është qitja, si që është mundja, si që është judo, dhe si që janë karateja, boksi, këto sportet individuale, që me pak para ne kemi mundësi të marim shumë i mashtë, marim shumë benefice me pak investime. Ne të kemi mundësi të zhvillojmë ditet olimpike në shkollë, të fute dhe në universitet ora e edukimit fizik, dhe të kemi mundësi pse jo të përfaqësoj Shqipëria në kampionatet europiane të sportit universitar, ku vitin tjetër në Shqipëri, Federata e Sportit Universitar ka marë të drejtën për të organizuar kampionatin europian të futbolit për universitetet, që do të thotë në Shqipëri që vitin tjetër do tjetë dita, do tjetë qyteti europian i rinis, do tjetë dhe kampionati europian i futbolit për meshkuj dhe femra, që do të vinë të gjithë rektorët e universiteteve më prestigjioze të botës, të gjithë dekanët, të gjithë sportistët që mund t'jenë dhe kampiona e Europës, si që kemi ne një djalë në judo dhe një djalë në taekwondo, që përfaqësojnë Federatën Universitare të Sportit. Të gjitha këto i bëri me di pas një takimi që ka pasur me studentë të Universitetit Korçës.